thurjet e bluzave, trikove, jelegve apo mbulesave të tavolinave në mënyrë artizanale janë një art i trashëguar në shekuj, për të cilat populli shqiptar është shquar vazhdimisht. Por edhe sot në kushtet e modernizmit dhe të sofistikimit të veshjeve, këto lloj artikujsh parapëlqehen shumë, sidomos nga shqiptarët e trevave apo edhe nga turistët e huaj, që mrekullohen nga kjo zeje e lashtë. Quhet Servete Doçi, është 64 vjeçe dhe jeton në Durrës, fal një pensioni minimal për 100.000 lekësh të vjetra, shpërblim i një pune të mundimshme në ish-kooperativën e Kuksit. Fal artit të thurjes së trikove, ajo arrin të siguroj një jetesë më dinjitoze se sa ai i parashikuar nga pensioni i saj i pleqërisë. Ti ke punuar këto? Po, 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 i kam punuar. Sa e vështirë është të thurësh kanatierë të tjilla? Vështirë, unë balë, sa të dusho vështirë. Ma bo, edhe sy të qarohen, me thonë drejtë. Për t'i dhënë trajten përfundimtare një produkt të tjilë, sa ko duen? Po, me bo shpet e maran për javë, një. Një. Një copë. Kurse kjetë, shkon gjotë. Sa kushton një bluzë apo një jelek i tillë leshi? 5 majtë kam lënë. Një lek lishi. A ka blerës? Po, po, ka, ka. Ka me thënë drejtë, ka. A vlerësot artizanati shqiptar nga klientët e rastishëm këtu në plazh? Po, po, po. Po këto që ndryshon gjyra, çfarë prodhimja? Këto i kam bli këto, lesh kombinati, po vet i kam bon, po penin e kam bli. Edhe këta e kam bli vet, penin edhe ato. I kam bli gjitha vet, po i kam bon. Janë më të kërkuara nga blerësit këto me ngjyrën originale, ngjyrë të bardhë, ngjyrë të zezë apo ngjyrë të blerë? Po qysh t'u pëlqej ai bli? Zakonisht çfarë po, si është kanë? Ato janë më të mira ato të lishtet. Se janë lesh dele, rude mirë. Ata janë më të mira. Ku e keni mësuar traditën e thurjes? Pa e kam mësu qyshe vogëllo, u plak atash për baj 70 vjetë, me qitë punë mirëna. Me origin nga jeni? Pikuksi. Për gjatë plajët të Durrësit janë të shumë të ata që meren me tregti ambulante, por janë shumë të pakt ata të cilit ofrojnë produkte cilësore të artizanatit shqiptarë.